Komisioneri Bashkimit Europian për fqinësin dhe zjerimin Oliver Varhelyi vizitoi këtë tenjë të Tiranën pas ndalesës që pati një ditë më parë në Shkup. Në fjalën e tij gjatë konferencës së përbashkët për shtyp me kryeministrin Edi Rama, Eurokomisioneri theksoi se ka shpresë që Këshilli Europian të jap dritën jeshile për hapjen e bizetimeve me Bashkimin Europian para samitit të Zagrebit për Shqipërinë, që pritet të mbahet në muajin maj. Ne vazhdojmë ta konsiderojmë Shqipërinë si një shtet që është gati për të çelur negociatat. Në tetor nuk u hapën negociatat për shkak të shqetësimeve të disa vendeve anëtare. Ne do të gjejmë një zgjidhje të re, që ne të ecim përpara me zjerimin e Bashkimit Evropian. Ne shpresojmë të fillojmë negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë përpara samitit të Zagrebit. Ne po punojmë për këtë. Në këtë kuadër është vendimtare të vazhdojnë reformat dhe që po kryhen në Shqipëri. Është në fakt një domosdoshmëri absolute. Kam qenë në Francë dhe në Hollandë. Kam biseduar rreth shqetësimeve të tyre, me qasjen e re që do të ribalancojë negociatat për antarësim dhe po ashtu me përparimin që po arrihet, ne do të ndryshojmë klimën politike. Kam pasur diskutime pozitive me Hollandën dhe me Francën. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama u shpreh se Shqipëria do të vazhdojë në rrugën e reformave duke u ndalur edhe tek ligji special anti-KÇK, të cilin e konsideroi një domosdoshmëri referuar edhe ngjarjeve të fundit. Pas lirimit të Endrit Dokles, i akuzuar si kreu i një prej fraksioneve të bandës së Durrësit. Jemi duke përfunduar diskutimet dhe me ekspertizën ndërkombëtare për të hapur një ofensiv shëmbullore kundër krimit të organizuar dhe eksponentëve të krimit të organizuar, si dhe kundër atyre gjykatësve dhe prokurorëve që si në rastin e fare të freskët përpara dy ditësh i përkasin organizatës çatkapësh dhe po e përdorin autoritetin e tyre në këtë fazë të ndërmjetme mes sistemit vjetër që po shëmbet dhe sistemit ri që po ndërtohet nga reforma për të bashkëpunuar hapur dhe paturpësisht me krimin. I shoqëruar nga kryeministri Rama, komisioneri për zgjerim inspektoi edhe zonat e prekura nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit, ndërsa pritet që në Bruksel të mbahet në datën 17 shkurt konferenca e donatorëve me qëllim mbledhjen e fondeve për procesin e rindërtimit.